Do të flasim tani për situatën në Partinë Demokratike. Prej dy ditësh një grup deputetësh të Partisë Demokratike, të grupit parlamentar, kanë kërkuar dorëheqjen e zotit Basha dhe hapjen e një gare në Partinë Demokratike. Ka patur zëra që kanë qenë të ashpër, por edhe zëra më të moderuar. Ndërkohë që një ditë më parë, në selen e Partisë Demokratike është mbledhur kolegji i kryetarëve me gjithë kryetarët e degëve të Partisë Demokratike në rrethe, të cilët kanë patur një mendim disi të ndryshëm nga grupi parlamentar. Disa kanë kërkuar largimin, disa kanë kërkuar që zoti Basha të vazhdojë të jetë ende në drejtimin e Partisë Demokratike, por sot pritet që të mblidhet kryesia e Partisë Demokratike, organi më i rëndësishëm i kësaj partie politike, për të parë se çfarë do të ndodhë me fatin e Lulzim Bashës. Por për të na folur dhe për të na dhënë më tepër detaje mbi mbledhjet e këtyre dy ditëve, por edhe mbi ato çka pritet sot, ne kemi të ftuar në studio gazetarin e politikës në Euronews Albania, Ardit Hoxha. Mirëmëngjes Ardit. Mirëmëngjes Ardit, mirë se erdhëm. Pavarësisht faktit si shkoi mbledhja mbrëmdo, i thosha unë. Ishte një mbledhje më e qetë krahasuar me mbledhjen e mëparshme të ditës së hënë. Ishte mbledhje e kolegjit të kryetarëve, po nga ajo që neve mund të... A ishin të gjithë të pranishëm? Jo, nuk ishin të gjithë të pranishëm. Nga një konstatim që neve pam duke qëndruar tek porta hyrëse e Partisë Demokratike bashkë me kolegët që e tjerë që mbulojmë Partinë Demokratike, vumëre se mungonin diku tek 7 deri në 8 kryetar degësh ose diçka edhe më tepër. Po një pjesë e tyre janë kryetar degësh me pesh, ku vlen të theksoj kryetarin e degës Lushnjës, që është edhe njëkohësisht deputet, zotin Sami Koreshi, kryetari i degës Shkodrës, zoti Xhef Detamuli, kryetari i degës Dibrës, dhe disa kryetar degësh të tjera, edhe ai Elbasanit, zoti Eugen Isaj. Pra, po, zoti Koreshi ishte në mbledhje në grupit parlamentar pardje? Jo, zoti Koreshi nuk ka qenë as në mbledhje në grupit parlamentar, pra nuk ka marrë pjesë në këto dy mbledhje të rëndësishme që kanë ndodhur mbas zgjedhjeve të 6 marsit, dhe rrjedhimisht ende nuk kemi prej tij një opinion se ku është i pozicionuar në këtë debat të ri që është hapur në Partinë Demokratike. Ti e the që ka pasur ndryshme, po, ka pasur zëra të ndryshëm dje. Duke qenë se pas çdo zgjedhjeve në Shqipëri, duket se duan të gjejnë një ndoshta fajtor apo të japin dikujt përgjegjësi, patjetër që ai është kryetari zakonisht. Por duke pasur edhe problematikat e shumta që janë krijuar nga përçarja në Partinë Demokratike, edhe me largimin në një farë mënyrë të zotit Berisha me të gjithë mbështetësit e tij që u bën pjesë e koalicionit Shtëpia e Lirisë, duket se ka të tjerë zëra pro dhe kundër edhe në këtë moment që flasim. Si i keni parë këta zëra pro dhe kundër? Nëse do e thoja shumë shkurt, kjo është krisja 2.0 në këto 6 muajt e fundit në Partinë Demokratike. Çfarë tani? Po, sepse krisja e madhe sigurisht është ajo grupimi që shkoi mbas zotit Berisha kur ai nisi foltore në Partinë Demokratike që kulmoi me kuvendin e datës 11 dhjetor dhe e përvjoj më te edhe me protestën e 8 janarit edhe deri në 6 mars, ndërsa prej ditës hënë është ka nisur një çarje dytë në Partinë Demokratike, kryesuar nga dy nën kryetarët, zonja Grita Duma dhe zotja Agron Gjekmarkaj. Një pjesë deputetësh kanë dalë haptazi në krah të zonjës Duma dhe zotit Gjekmarkaj, duke mbështetur propozimin e këtyre dy fundit për të larguar zotin Basha, duke kërkuar këtij dorëheqjen e menjëhershme dhe të hap procesin zgjedhor garën brenda Partisë Demokratike, një formë prej tyre që do krijonte mundësi për përbashkimin e demokratëve, të cilët në këto momente janë më të përçarë se kur. Pastaj ka pasur edhe deputet tjerë të cilët kanë qenë me tonë kritike për situatën e krijuar në Partinë Demokratike dhe më veçanërisht për rezultatin e marrë në datë 6 mars, por nuk e kanë deklaruar aq hapur pa kënaqësinë ndaj zotit Basha, veçanërisht ndaj zotit Basha, por kanë folur për një pakënaqësi dhe për një problematikë në tonë më përgjithësuese. Ndërsa kjo është situata pak a shumë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Përsa kryetarët e degëve kishte një tjetër qëndrim edhe për deputetët, madje. Kryetarët e degëve më pas në shumicë dërmuese, për mos thënë të gjithë, por në shumicë dërmuese të atyre që ishin në mbledhje mbrëmjen e djeshme, ishin pro linjës së zotit Basha dhe disa prej tyre në fakt patën në ato fjalë që neve mundëm të zbardhim dhe të mësojmë nga mbledhja me dyert e mbyllura që u zhvilluan mbrëmë, kishin sulme apo kontestime të forta ndaj deputetëve. Disa prej kryetarëve degëve mësohet të kenë thënë që
deputetët kur vin bëjnë fushat, nuk vin bën realisht fushat, por vin bën vetëm fotot për rrjetet sociale dhe nuk angazhohen realisht në bërjen e fushatës, në takimin e qytetarëve apo në çdo aspekt tjetër që ka të bëjë fushata për te fotove propagandistike në rrjetet sociale. Sot pritet të jetë mbledhja e kryesisë, Ardit. A ka një orar të vendosur për mbledhjen e kryesisë? Jo, ende nuk e ka një orar, të paktën deri para 5 minutash ku unë isha duke kontaktuar dhe më kanë konfirmuar që ende nuk është një njoftim zyrtar, por gjasat më të mëdha, duke qenë se jemi mësuar tashmë me Partinë Demokratike që mbledhjet e rëndësishme i bën pas dite ose orët e vona të mbrëmjes. Dhe japi një njoftim në minutat e fundit? Jo vetëm, nuk është vetëm ideja e njoftimit, por ideja mbledhjes që pritet të jetë nga rrethorëve të pas ditës. Në gjasat më të mëdha janë që edhe kjo mbledhje kryesisë më tepër të ngjaj me mbledhjen e grupit parlamentar, duke qenë se pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike janë një pjesë e këtyre deputetëve që deri në këtë moment e kanë dalë haptazi kundër zotit Basha duke i kërkuar dorëheqje, por janë edhe disa antar të tjerë të kryesisë, të cilët në qendrimet që kanë mbajtur gjatë dy ditëve të fundit, qoftë rrjetet sociale po qoftë edhe në studiot ndryshme televizive, janë shprehur skeptik dhe kanë filluar të nxjerrin pa ato kundërshtitë para me zotin Basha, kështu që mendoj se do të prodhoj më shumë debate nga që prodhoj mbledhja djeshme kolegjit të kryetarëve. Pra gjithsesi do jetë dorëheqja e zotit Basha kryefjala edhe kësaj mbledhje po thoni? Nuk mund ta them paraprakisht se do të jetë kjo kryefjala e diskutimeve, por e sigurt është që do të jetë pjesë e këtyre diskutimeve, marr parasysh faktin që pjesa e mbledhjes së kryesisë do jetë zonja Grida Duma, do të jetë zoti Saljani, do të jetë zoti Agron Gjekmarkaj, edhe pse për zotin Gjekmarkaj duhet parë me dyshim se duke qenë se ai dha dorëheqjen nga të gjitha funksionet, rrjedhimisht mund të ketë dhe ndorëheqjen edhe nga marrja pjesë në këtë mbledhje të kryesisë. Po zoti Basha, ka mbajtur një qëndrim gjatë këtyre dy ditëve pas këtyre dy mbledhjeve të njëpasqenshme? Qëndrimi i parë publik i zotit Basha ka qenë ai që i parapriu këtyre dy mbledhjeve në një prononcim që ka dhënë për mediat në mëngjesin e 7 marsit, ku ka deklaruar se për te të gjithave i gjendu para pyetjes së gazetarëve që mbani përgjegjësi për humbjen e 6 rreshtë të Partisë Demokratike, zoti Basha ka deklaruar se sipas tij këto nuk janë humbje, po janë vjedhje që janë bërë njëra pas tjetrës nga kundërshtarët politik. Ndërsa nga ajo që ne kemi mundur të mësojmë në fjalën që ai ka mbajtur në këto dy mbledhje, pak a shumë ka ripërsëritur këtë qëndrim që ka thënë para mediave në datën 7 mars, duke u shprehur se nuk mund të konsiderohet një humbje, një përballje me banda dhe me vjedhës votash, dhe e ka thënë në një formë ndoshta ultimative që nëse do të përçahen demokratët, sipas tij Partia Demokratike do të shkojë në dorë të zotit Berisha, që sipas zotit Basha do e përdor për qëllimet e veta për të mbrojtur kundër Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nëse do të qëndrojnë të bashkuar, gjithmonë sipas zotit Basha, Partia Demokratike do të bëhet më fort dhe do të jetë gati për betejat e ardhshme elektorale. Apo bëhen studime apo analiza të këtyre zgjedhjeve të pjesëshme lokale ardhit në Partinë Demokratike, duke qenë se është një piknisje apo ndoshta edhe një shembull i mirë për të parë se çfarë mund të ndodhë pas një viti, duke marrë parasysh edhe situatën në të cilën ndodhet Partia Demokratike? Do thoya shumë herët për të folur për analizë, por nëse mund ta konsiderojmë edhe këto dy mbledhje që janë zhvilluar dy ditë e fundit, mbledhja e grupit parlamentar dhe mbledhja e kolegjit kryetarëve, mund të konsiderohen nga Partia Demokratike si pjesë e analizës pasi fundja si deputetët ditën e hënë, po edhe kryetarët e degëve ditën e djeshme për zgjedhjet kanë folur. Pra, nëse mund të konsiderohet pjesë analizës, këto dy mbledhje kanë qenë në funksion të kësaj. Po unë do theksoja që është ende shumë herët për Partinë Demokratike në këto moment, pas kësaj krize të dytë që kanë ndodhur, që të flitet për analizë zgjedhjesh, për përgatitje, për zgjedhjet e tjera lokale janë të dera. E vërtet, janë shumë herët. Maksimumi brenda 18 muajsh do vendi do shkojë sërish në zgjedhjet lokale, por rasti më të mirë do të jemi në brenda 12 muajve të ardhshëm. Po nga ana tjetër, nga foltorja, nga mbështetësit e zotit Berisha, ka patur komente për këtë situatë, për këtë përçarje të dytë të PD-s? Zyrtarisht me qëndrime si nga zoti Berisha, por edhe funksionar ose deputet të spikatur
që mbështesin lëvizjen e tij, gjatë këtyre dy ditëve ka pasur një heshtje, duket sikur janë duke pritur dhe po shohin atë se çfarë po ndodh në pjesën e mbetur të Partisë Demokratike më pas për të ndërmarrë një lëvizje tjetër. Do të jetë interesante se çfarë do të pasojë në Partinë Demokratike me këtë krizë të dytë, pasi duhet të theksoj që nga ana e Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike në datën 22 mars, nuk do të harrojmë është paralajmëruar kuvendi ku do duhet të zgjidhen strukturat e reja të Partisë Demokratike. Gjasat janë shumë të forta që nëse kjo përplasje dytë në Partinë Demokratike do vazhdojë dhe do shkojë deri në fund, pra gjithë ta deputet që kanë dalë të zotit Basha kundër sot do të mjanohen dhe do të largohen nga Partia Demokratike, mund të ketë dhe një shtyrje të këtij të kësaj date, datës 22 mars, një kuvend më të vonshëm. Pra ka shumë dilema në këto moment për të thënë me eksaktësi se çfarë do të ndodhë me fatin e Partisë Demokratike. A vini re ndonjë tendencë që këta zyrat kundër zotit Basha në këtë moment në Partinë Demokratike po anojnë ndoshta nga zoti Berisha apo edhe Komisioni i Rithemelimit? Është herët për ta thënë edhe këtë, po për disa prej tyre do të jetë vështirë ti përfytyrojmë në krah të zotit Berisha, fjala vjen zoti Gjekmarkaj, zonja Duma, apo dhe disa të tjerë, zoti Bejko, do t'jete vështirë t'i shohim të cilet janë këta tre emra që përmënda kanë shprehur skepticizëm kashi zotit Basha, do t'jete vështirë t'i shohim në krah të zotit Berisha, pasi gjatë këtyre 5 muajve të fundit, gjatë kohës që zoti Berisha nisi foltoren dhe ngrit Komisioni i Rithemelimit, ta kanë qenë zërat më kritik. E kanë kundërshtuar fushimisht rikthimin e tij. Kanë qenë shumë kundër zotit Berisha, kanë qenë pro zotit Basha dhe tashmë do të jetë vështirë të shohim këta njerëz kundër zotit Basha dhe në krah të zotit Berisha, por politika kjo është dhe unë nuk do habitesha për vete. Mirë ditë, ne të falenderojmë për gjitha informacionet që përcollën, ne patjetër që do presim edhe se çfarë do të jenë rezultatet e këtyre mbledhjeve të një pasnjëshme në Partinë Demokratike. Faleminderit.